10 hektarësera në fshatin Selitët se rikut janë shkatruar nga stuja që përfshiu zonën pas ditën e së premtes. Mjaftuan vetëm 10 minuta që mundi viteve të tëra të shkonte dëm. Era e fort ka dëmtuar jo vetëm plasmaset dhe të mbjellat, por të gjithë strukturën metalike mbajtse. Dëmet llogaritën në qindra milion lek. Totalisht janë prishu gati 3-2 me gjysë. Tu tani për momentin është bërë shumë dëm, janë gati 7 fermer janë prishu. E i kushurinë ime atje vetëm 100 milion lek. Se pati gati për rodhin. Totalisht janë gati atje domate mund të jetë 1000 kujtar. I gjithë mundi ka ikur kot. Miliona lek të hedhura shpenzim. Fildane, plera, punime, plasmas, pikatore, gjithë atje. Ne na ministri e bujqësisë nuk kemi parë gjë deri më sot. Ne kemi nevojë për shtetin. Se çdo gjë nuk kërkojmë ndaj. Na shikojmë shtetin mirë. Ndaj dom të madh, ndaj diçka, por na vjen plasmazit nga ngjerë të sera. Nuk kërkojmë që të bëjmë kapitalizëm me lekë të shtetit. Duam atë që na ka humb. Fermerët thonë se sigurimi në raste të fatkeqësive natyrore është shumë i kushtueshëm dhe i papërballueshëm për ta. Se nuk sigurohemi se për momentin nuk e mundim dot. Është shtrenjtë. Nuk e mundim dot gjithë, do të thosh pse. Siguracion. Helmet, plugim, prezim. Mjeli, fidan, kosto, plasmas, tensionin, që pagudhën 1000 lek për televizorin. Po këtu në serë. Toka janë me qera të shumtët. Shteti do nuk arrim dot, nuk i mulojmë dot, marrim borxhe, marrim kredi. Pra nuk jam. Do lajm punëtorin se thot ktheuni në Shqipëri punojmë, i festojmë. Kjo është Shqipëria jonë që duam ne. Ja dhe ke mall. Gjuna. Tu janë 200 milion lek mall dom. Muaj korrik në pothuajse të gjithë vendin është shoqëruar me temperatura të larta dhe stuhi të forta, duke shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi. Të paktë janë fermerët shqiptarë, të cilët mundet të përballojnë faturat e sigurimeve, pjesa tjetër mbetet në mëshirë të fatit.